Këta që erë në të fërë. Këta është mire. Dhe më dalloj dhe bilis. Shumë, atë kam bënë, ta shqia. Po për qëna i kremi shumë, edhe ajo se pësoja që ishte. Që e që jemi? Që besë? E dalloj që ati të shumë. E shumë zbutë që. Edhe me atë gjishtë. Po dhe që më duhet për kremi në dragës? E dalloj që ati. Parë me dyrësini, kështë që pëmë qimë që kështë. Kjo ka seriosisht apo jo? Po me... Po e din që talë me ndere. Po e daloj, e daloj, e daloj, më zbutur në faktë. A një të? A një rinë të vitë të dhe? Në një besoj një rinë. Po, ta e rëtë një zë? Dysë një të dora. Ti edhe është Andeja, ora unë ti t'nja 7, bëndoj. Pa, pa. A? Unë se një 7. 7, po, jo. Një 8. Pa janë ato 7 e 20. 7 e sigur që ka kaluje. Nuk ka vajtë. Ja, ja, s'ka vajtë. Êshtë e ullet, ja. Ka qërë dhe pëse me 2 orë gjumë që kemi nejo, 3 orë gjumë. Pa, pa. Kërës, pa. Dhe u që di. Që ka qenja 4, dhe u kemi rënë e ka qenja 4, pa. 4 se këndoj gjithë. Një që morën për vitë dhe në banë në brozë. A i nuk është bërë të marë për basë, a i këndonë gjdo orë. Për kokën time. A i është i të mërë shumë. I vanit mërë. Gjiri është me orën Amerikës. Ka që në bëmë zë mërë, ka që në bëmë ndë, ka që në bëmë ndë, ka që në bëmë ndë, ka që Një zgjim. Nuk është një gjë e mame, po. Në Dionisi në gjumë isha, prandaj. Jo, vetëm unë e Dionisi kemi që... E ma në shpiti? Në e dikë që ime, se përstoja. Nuk e shakë të përbetë në gjumë. Jo, e popa e dikë... Më zhë, dhe shërë. Si qëtë? Bra. Të përshonë të kërë. Ato ditë parat. E, kam arruat dhe marat pjasën ti me gjithyrat e mija. Mija? Me shpecin e erës kam arru. Ska asë kush me sili e Elbani zdi fare asë të ashtu. Më si Duart, ku ti qej. Në mi. Sërisi shqit. E më këma në gjohë. Kam shumë që i kam pas historikisht që fjallë të kaqurella. Me dhe unë. E në kam pas me onde, dhe në klas 5. Me klas 5, dhe në klas 7, i kam bërë me difuzor, më shku në ditë për ditë, dhe në të e ndrova formë. Në të më shkoni shumë, i kisha fjallë të kaqurella kështë. Dhe në sa fjallë të marrë shumë kaqurella, pas. Në rëte, si kam unë që? I kam bërë ditë për ditë, ndrova, dhe më thëmë totalisht formë në flotë. Zërënja është se njef aktivitetin jashtë. Ndrova, pa. Pa shu, e? Fëllim që në fëllim zagonisht. Unë kam qenë monde, kam qenë kaqurelë, kam qenë e voqë, këmë për postaj me ndrejtuar me ndër monde. Dhe nga klasa 5 dhe në klasa 7, i kam bërë ditë për ditë me difuzor në shkumë, me difuzor në shkumë, dhe është një ditë shkova në shkollë, edhe i kisha fëllë të kaqurelë, dhe është që me kaqurelë se, sa, ty t'jam bërë më kaqurelë se unë, për mua si kam mundësi. Për mendimin tim është truri që jep atë lloj komande rënjë, se difuzori është jashtëm, po pra, nuk është në rënjë. Po një rënjë se që... Për mendimin tim truri jotë ka prodhuar kaqurela. Ai që ke dëshiruar, se si bën difuzori, është në bërë. Po me bërë me pjasër për ditë, me të bërë drejnë. Në kështë të kam pasë të usë Kësa më nërgjera s'pështë. I kam bërë nga klasa 5 dhe klasa 7 dhe më kam bërë presh mua, si më bërësh të i ka qërë kërë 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 Drogë bërë, është... Kinesë ka qërëjtë. Për ti... Ka një... Po për një gjithë për të ati. Nëse se ka. Jo... Hop... Qas bëm bakise, mund të jenë kryqëzuar në jajrë shtotë. Ndëve që ditë mësë, për në rastisnë. Eshë me flokë kaqurela, eshë me latashme. Edhe ka me ndosh, do me thëmë, eshë dhe të meshme. Ka ditë, e shikonë, ka ditë ka që shkonë me latë.
Ato që kam përës, si që ka ato afroamerikanët dhe jetë kinesë. Kokoriqet, si thot gjo, kokoriqet. Kinez me kokoriqet, gjo një parë në njërë. Ose afroamerikan, e do me në gjyrë, dhe me rigës. Me pjok drejt e fare. Ska. Ata i... Bëjnë me mash knaqen ato. Ato të femrat i bëjnë. Jo femrë, e në qumë shumë. Qumë, qumë atja. Jo fjokët që si Elvis Presley. Zemë, s'pojnë. Qa ta zje, këto që në shtatë më gjese. Ska, si Elvis. Si Elvis Presley. Që është fantazia që në shtatë më gjithë. Ska, nuk së ndodhë. We calling the truck. Sta e muna të koncerti. Ma po ka të? Do të vijë ti da. Ajde, vish mos të kosë. Ne kozë. Ne kam ngërmëna. Para vetë ta sjellon. Me si, më çajton. A po se të bëj këtë? Gjithmonë ato më bën punë, kam të rëndë. Na vënë një këngë tjetër. Ajo ti duhet Atle listate, po, për se kemi filluar i digjën i dim gjitha. Po pra, 500, ashtë duke. Aty vërtite. Që ose të bjeme një gjuhë jenë ditë kongën. Më gjithë se nëse kemi 24 orë, pak. Ja. Ishë, ndoshtë. Ma janë që nuk takë. We calling a trap. Se 500 kongë nuk dalë akshë në radha të digjënë më rotacionin a i shpesh dhe a i shpejt. E, se kemi 24 orë, se... Po pra se nuk e kemi 24 orë, për ato pak orë që me e vendosin. 300 që, 200. E, e këtë 200 konë që. Well, banër zhuar, apo? Because I love you too much, baby. Njërë në banjër shalas s'janë të zëllë. Do njëri vezë zime, sa të vej? Po, tua. Vej një 15 që më fi. Një banjër në living. 15 që? Do në të jemë nësa? O, do për vezë? E. Po, zë vërë 15 që? Ja, që këtu në tavolinë, i gënë 5 co. E disi jajnë? 2, 4, 6, 8. Veste zera? Do të vej una, mos për tëmë. Ja, mos i vej una. Shue keme qëbet. Në mësë përkë, e që... A ishtë la detto alle uova në mëngjes, la detto është... Më lëto kanë su... Mjeshti. Së të se kam iqë për të rezi. Fajra. Më alë më dhe mësë kënë fjetë. Se ke iqë për të rezi sot? Se mëra veqëse. Se kam iqë për të rezi. Po normal o gocë ke fjetër 2 orë. Dë orë, 3 orë. Plus që pas kam për të rezi asu. Dhe gjo, plus që ke marë shtoti sot. Ma... Shë qëri keme? Shë qëri kemi, thot. Dhe që oke, marrë shumë fëtot sënë të natën këtu ti. Kë marrë fëtot këtu natën, fëtot. Bon, va kje, po. Të shaj lartë dush. Marrë shumë lagë është ti, ka pasu shumë. Për nëse kocë këtë më dhëmi nga koa, zemër. Nuk më dhëmi nga kje që. Po së të marrë koa, që nga këshu se. Duar të kam, duar dhe kram të më ka. Po, qërën që punë keme, po merë një gjumë, zemra, duja kërcazi një gjumë, një duja të këndshme, sot më ledi qik veta. Duja të porosisi qik, sot e mamim ka dhe kimja në shëfti. E nina të dam, Po sot mjështë e më kam halë nesër e pas nesër. Ditë në parë shtipë që aja... Ashtë nesër e pas dë ditëve ta pilota aja pëshëtimë. Falerë në këtë gjërë me këngëm të ndë. Ka këndonë të. Së në më gjese? Në ruar për mikrofonë të në gjese? Në. Qa? Falerë, falerë.
Ja ka zgjuar me këngën tënde. Ne çkëngë. Me këngën tënde ti. Mi të vërtetë. E interesot të po. Po, e interesot të kemi për e. Qua të jashtë shkollë. Po jo gjumë, më vjenë, po po vëvdesë. Jo, më tishtë të rëzëva maj su tapë të më. Kujti duar e shë, po vëvdesë. Po shi po shkona orat të që përtejmë që kjo po ngrije djeli më sipër. Po da më nxefet, me do bëhet vape madhe, afe madhe, se kur është imbuluar kështu, është më keqë akoma, është vape më bytëse. Kam fëse dhe jetë zakushi. Zakushi, pra. Së dhe jetë në një ftotë sot, po e kundur ta, asë shicë ka për të rënë, asë gjë. Në ka qikë në banjo, në derta. Aty është dite, aty rënisi, po ullu. Hajde, hajde që ullu më këmbët. Se ka njëri me tapi. Hajde. Recalling. Sojnë që dite asë të hatbi. Because I love you so much, baby. Tën, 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 tën. Po, si e pa gjen lek korend kot? Qpun kemi ne? Qpun kemi ne me ta? Se kanë, i kanë arruar avëm duke të këto lartë. Ne të një avëm. A? Të një avëm. Të një avëm? Në më gjësë, yes. A që s'ka tjelë? Si të një avëm, pre. Ka gjenë gjithë në avëm. Drita të mërë, po shumë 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 të mërë. Aga, fi, këto projektorë të lartë të shumë të mërë. Edhe këto drita të të tërëve, lampa dhe të shumë të mërë. Më të rëgjohë kërën, këtë. Edhe këto për janë desë, të bëbë, të më grëtë të më sajnë fikë të utë, më sajnë. Ajdojë. Ako mos me i ka dhimi e Ashe, e fiku të ashe më dëgjoj mua. Ashe i ka arruar? I këtë hapur edhe të oborit. Të lampat gjata, të oborit e këtë gjithë të hapur. Edhe të dhaja, pa. Dhaja, të këtë lartë projektore të hapura. Edhe të perdes atje i ka hapur, të perdes të qadrave. Brava, ka. Lampat e gjata. Edhe të tokës. Edhe të tokës poshë dhe lampat e gjata lartë. Brava. Brava. Këtë edhe dy projektorët mbi tringun. Mbi kapanonin e arenës. Ka dhe pesë. Projektorët që ke mbi arenën. I këndezur. E në bërë në ngrofë të mësaj fikë. Qa të bëjo e tja? Jo, ngrofë të mësaj fikë se në... Që është kjo ko? Unë të fikë në të ngrofë se në atje ke ambjentit tjetër, para ditë. Që është kjo kohë? Që punë ka mund me ta? O, sa i bukur. Ma shala, thoja mund të keqë të vërodzona që bëjmë jesë. Zë, synim. Je pa të me gjerë. Synim do të zëjë. Qësë dritë të është mirë vjenë. Që me gjerë me këtë e kohë. Që ajo e zojë e shpisë. Që i duke... Ose komën, ose kërë ka me jekë një gjithë fjomë. Ajo, ma të me dhe gjenjë që vëtë që e shkundin identifikës. E ka dhe një lojkë shurë, më lakësie si e në fëtyrë. Fëtyrë si dhe si jetë. Ta shë të fësua ja smajtë, ma dikur. We call in the chat. Në shtetë. I kën kile. Do një një kafe tjetër, ma. Se po i këti bëjë. Fitë me gëzoni, pa bëjë një kafe sërë. A që lë dorë? Njëse më kafe s'pio, pa një tjetër. Jo të gjatë. A i puqë këtë ma qaj kapuqino, ndo është. Jo, e dyta. O, e të... Ta kësha më bërë dhe i vetë zime, dhe mirë do ishte. Jo të gjatë. Duarte misja? Jo, jo. Na? Jo, një. Oke, u ndër e një. Do hajë vesë zirë, do pje i do i maj një lanë qatë banës. Sa ndryshën? Për kokën? Ato, që shkrije në uj. Më... Tërë është dhe gjithë të thonë, pak hajë, nga dhimi a kohë. Orë njësë. Kësa ndryshë të shi? Së po e njëfësha, sa o që këto, tjetë njëri. Që ndryshime.
Se nuk ka një mjën që të A ka një loj hije me i nisin, ku ka qënë e vogër? Me kë? I nisin. Ka kaçurelat nga vetlat, po dhe vetlat i ka fix vetlat. Po. Kisën e tullit këtu. Edhe të vetlat se ka i dëmë. Ka një lloj jetë përgjithshme dhe në fytyrë, nuk është se ajo është po do të vi keq, ajo ka qenë kokra yllit. Dhe ti je shumë e bukur. Po ajo ka qenë kokra yllit kot vet. Mos vi keq. Dhe jo në kuptimin që ajo ka qenë yll, yll dhe bukur dhe më thotë do të jesh shumë e lumtur që Prindësi kanë baterive. Që t'i gjatë në gjatë saj. Ti kontrolloni këto mikrofone dhe shpërgjithësi personale me kontrolloni. Me u kujdes. Me butonin. A, e kene regullë. E që në përpa s'kështë pati njës në përpa. Pa bëhet e bëzbisu në të më nëtë e përpa. Dhe më bëjmë në kërë në të më Sa jeti? 25. Që në të më të të Because I love you. Oh, sigurisht do të psuar edhe ky. I ma çaj një cappuccino. Ma çaj një cappuccino, kem ka gjithë më bër. Dhe vetëm ato qumshin e Valerit makulosën vetëm që më deli të sopaj ka tja. Edhe vetëm po të më gjerë zorën të më pas taj. Zorën e kam të me. Bah! Recalling the chat. Fika pak si radhi. Era lopë, e ndjene? Në të shi gjubi. Se që Valerit. Ja, ja. Në thamë, jo, në thamë Valerit. Vishë ka thamë vetëm se do majë radhi e lopë. Që në thamë? Në doshta. Edhe në banë do majë ato? Ose në njërë. Në në zorë se. Në në varësën. Në në erdi, po, edhe më majë. Për që e fare e kështë i lëvicu me mjesë. Na? Kjo që lëvicu me mjesë nuk i kështë Dhe në të regon që o ne i besë, ne i gjithë dojtë të vi dhe kemi... Mos punëm një tokë tjetër. E thënë drejtë shumë qefë kemi bërë të ditë e fundë. Pa. Ne kemi të redu i pala i... Prite ishë të bëjë, në bëllim të qëka. Mos në vjen i mësafir i ri. Që që darda ka dishtin brava. Se shë a erdi... Neta. E lufës. A shu presim 100 ditë me bërë. Shu. Dhe të vijë. Ashtë, janë një të ardhë. Po kemi në të ta. Vim se ne jenë të përshku që në të. Uuuu, because I love you too much, baby. E po, Besi o një mësafir. Besi t'ishe për fa, kësha, si këso. Kësha arma herë. Kemi një mësafir të rëndësishë, pra. Po nga në e fibë, nga shtetë, sa s'ka mira. E jo, unë isha aty të ty, po doja këtë. Që që shumë mirë bërë e gjusë postove. Ndëroja këta. O, sa mirë, se të në bështete shë ata. Po ty të pësë, pas i shë qëfë me në e tu? Më më njërë se dhe sa këtë dojë për shoku. Po që në Elsa si blërë së të në gjërë? Dila djelë, dilë. Ta ngrota. Po qam nga bërë aja Albano dje me torte, nuk kam qeshur me lot. Zdje është t'i bërë, ja. A i losë të bebua, unë isha në ciklet. Që nuk u tuar, po ke përta shumë të qikë. Po ke përë namin me torte në që atje. Do i marë, do t'ja du të për vete. Do i kënë tu, pa me të ndajnë qikë me shokët. Jo, ja, mi ka dhe nga i mua, jam torta të mija. Do i këtë i fakirë, do t'ja du të rrëvë. Do i kënë, asë njësë kujtuar. A foli një rrë? A tha gjë e tha diçka. Dhe vizë ka arena? A ga, kujdes mikrofonin. Jo, falim dhejt. Mirjeni pak. Erdi zarfi. Oh, erdi zarfi. Bombe, aja. U, ba që dojë tani lista e aga i sotu më njës të jetë këshu pa fund. Bjellje, korje, prashitje, daj ga qunush, mjellje, që. Pes? Edhe sfit shpejtësie, pasaj me pengesa, stafet, edhe së lartë, edhe së gjatë, edhe shtizë shqyjete, edhe gjyle. Edhe me parashut. Sot a gajdo në astërbizin në erdhje në parashut.
E mba nuk atë valzin me kuaj, si kuaj që ishin e si... Valzin e ushën? Jo, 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 po mos bënesh. Valzin si kuaj me kuaj, atë aji po se po, ishtë fin qika. Që këta kërcenin me numrat nga mbrapa, dherë kur të vdisnin, qiftet. Dance sportiv, o më ka qënë film shumë i famshëm, me jepnin në kote mberi gjithë më këtë. Jo në kote, më thënë, para atere, kur qemë në... Se mban më, ishin ca qifte me dance sportiv, me ato fustanet. Dhe këto ishte një competition, që duhet të kërcenin... Jo, ishte film faktri dhe përgjë. Të kërcenin non-stop. Pa u i babirë të gjithë qifte. Se se dhe shku të ryshoheshin në top, do me thëmë. Një kam vate. Dhe t'u anë bje pari bëpo. Tre dit rjesh, në kërëm. Dance sportiv, ti. Dhe gjithë film një shkru. Pa. A me ka pas dënë, gjudi se ti i di tërë këto... Ndo është, a, se s'pon vjetëshin. Pas a qeni që ditëshin. Vreshtu shto me këto fustanet e bukurat e dance sportiv, këta qunat. Ta kam fjanë, ta kisha ta agaj, që dërikur që punat i filmi me dance sportiv. Dhe pasër që vazhdo të rinë kohë, a i që vdes, shkon shpikës. Dhe të mbetet i fundit. A i që vdes, dhe nga ferma. Dhe del nga ferma. Tani, vjen Florin di karqohet ta agaj, do në gjithë e një sipur atyre plepave. Do ishme dhe kokë poshtë. Ata që zbjen dhe arritën të rilartë. Dhe kapin nga një parashut, dhe idhen. Dhe duke u edhur, do të bëjnë dhe saltro me kokë mbrapsht. E i ke e mbaruar që i drutë. Miko. Ke që si duarë. E mirë s'kemi qënë të ashtë të kësinë, se të kemi tre javë që shiko kam betur dhe ato. Kemi ndezur atje, këtu, atje, gati shdoj natë. Kanë baruar, janë ullur shumë. Jo, atë kanë baruar, po di njërë se të kanë bush. Jo, a të brënda? Mërë është bosh, kam betur. Jo, para të sa ditës, ishte në gjysë, edhe më duke sigur i kishen apo e ja. Unë e shikoj vetëm që ullet ajo. Se ditë se më në mishte fiksu kështu. Jo, se kam pas. Jo, tani është bosh fare, ditë. Më kemi djegur të rënatën. Si dojtë bëjë po fest tipe? Dhe dojtë bukur në rëzja. Të më një të pahe kështu. Këtolla apo s'këtolla? Lege? Cigare. Cigare, jo. I ka mbrën dhe dhe. Lege, thotë. Po vjen Flori. Ka marrë dy beku. Na fije! Do bëjmë gjalpi. Po që në tete kanë gjetur këto të shkundëm dy beku në. Atere duhet të vjerë. Mariana e ka për të tyru, se ka pas dhe rol. Ajo, Mariana. Se ka pas dhe mërën Mariana të... Na fije. Na fije, e pra, asyre është na fije. E vështirë të zinë dhe që është e shumë usilën. Na fije! Të erdi të beku, zëmbra! Në erë të bakan që unë të fërë në të bëjë. Ajë, kush i bje të beku, të sotë. Në mjerë të beku, se gane punë, vështë. Gjëdë në saqme. Ajde të beku, Flora, ajde, o torturu i shkrejti. I dybe ku që ka më më i lartë sa në. Në dhe zhurën të pijë dungë. Se ma të bëhet gjalpi, ja? Po, i dhe qumëshje. Jemi për dybe seriosisht sot. Se ka që vështimi dybe ku? Ja, unë kam bërë revogë, sa tua, shqipe, fëtpe, lartë. Në jeshtë dybe ku? Jeshtë të lodhe të kravë. Proces shumë i gjatë. Unë me dorë. Dhe me thënë, thjeshtë ato që bënë në mikseri sot, e bënë të dybe ku dikur. Kam përri tre erë dërë të një. Maj që ka të cigare të... A vë fëta? Më do prësysi. Së është momenti. Sa ka dalë dhejë. Plus kënitë. Albano. Thank you.
Mëngjes. Më falë, po duhet të zgjohesh. Kemi një zarf për të lexuar dhe besoj që të intereson. Aty ku je, Mariana, aty ku je? Aty ku jeni në komë, s'ka problem. Ka njëri brënda tjetër? Ku dorim? Ja, aty ku jeni. Dionisi. Dionisi, Bibi dhe Flora e në gjumë. Ja, në gjumë. Okej, okay. Se thonë pasaj në zjo, në zjo, po kur vjen punën për të zjuar, gjithë si Albanën e kam zjuar, mund kam frikë më zbje gongë, kështu që më duhet a lezoj zarë. Dionisi dhe Bebja. Jo, Bebi erdi, vetëm Gloria, Dionisi dhe Albani nuk janë. Albani po vjen, Dionisi po vjen. Ja, erdi dhe Albani. Shëndet. Shëndet pace. Hajde, Marko. Që është dybeku. Më ku qëra këllëre? Më qëra? Krye fërmer. Pa, duhet vinë gjithë Flori. Po, në qofës është në gjumë dhe zgjuar disa herë është për një si personal. E, ta shumë për aqo, për në është në gjumë. Ok.